E njojem si piloti zemrës, a i që ka ditur të befasoj, por dhe të lumturoj personazhe publike. Emri vërtet i tij është Arber Gjaja, e do ta kem të ftuar, ku do zbuloj shumë sa i përket befasive që ju bën, po ashtu shuma që kërkon ose ofertën që ka pranuar që ta lumturoj dikë me parashut. Këto dhe detaje tjera do jeni të lumtur ta shihni Arbrin. Personi dashur për publikun e sidomos pri vitit të kaluar. E kemi fjallën për pilotin e zemrës, që i ri a i vjetër e ka parë tek sa ishte pjesë befasive në Big Brother VIP Albania. I ftuar në emisionin Zoom a i flet për angazhimet momentale që ka. Tani dimi dhe të drejtën përveç nga që nuk punojmë të prodhurimet dyshe, për arsye se është pak ftohtë dhe turistët nuk e është. Nuk e kanë atë kënaqësi, domethënë nga që është ftohtë dhe kështu. Për momentin po merri me një projekt që do e bëjmë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, me Shqiponia dhe Kastriotin, me aeroklubin tim që ndodhet në Obiliq, Kosovës. Duam që të promovojmë turizmin, në radhë parë turizmin dhe vendin tonë, si Shqipërinë dhe Kosovën, dhe duam që ky sport të shkohet, të ofrohet dhe studentëve, rinis, të heqim nga kafet, t'i eqim nga veset e këqia dhe t'i mësojmë dhe t'i edukojmë që t'merën me sport në paraglidit, sepse është një sport shumë i bugur, shumë i mirë dhe që nesër pas nesër mund t'a kemi një profesion shumë fitimprues. Ky profesionist na jep edhe më shumë detaje sa i përket profesionit të tij. Nuk ka asnjë pengesë, çdo kush mund ta bëjë këtë sport, mjafton të jetë i shëndetshëm nga ana fizike dhe mentore dhe me anë dhe trajnerve dhe profesionistëve, ato mund të bëjnë hapat e parë që janë gradualisht, pastaj të arrijnë deri te përdorimi i paramotorit që është një hap tjetër. E pashmangshme është tema për Big Brother. Arber, a je duke përcjell? Ne jam duke kthyer dhe edhe pse jo dua, s'dua, jam pak i përfshirë në Big Brother, sepse gjithë më njohin tani si piloti Big Brotherit dhe piloti zemrës. Edhe kështu që kam telefonata pa fund edhe kërkesa pa fund për gjithë banorët aty, për t'i bërë fluturime me banë. Ai bon se ka pasur një telefonat nga produksioni Big Brother, që të mos pranoj të dërgoj më mesazhe me dron. Për momentin nuk po lejohet nga produksioni, është vendim që është marrë që në fillim, fakt. Unë jam kontaktuar dhe më shpjeguar, do më thënë që nuk mund të fluturoj për momentin. Është gjë që do e pranoj, do më thënë se nuk duhet bëhem penges. Unë pa çka se tani po shof që gjërat janë pak agravuar në Big Brother, nuk e di pse, të shofim, ngelen për të parë gjërat si të shkojnë në vazhdim. I pyetur se kënga banorët është në finale, kjo është përgjigja e tij. Me rrjedhën që po ndodh aty, e shoh Luizin, e shoh shumë lojtar të fortë. Tani nuk e di si do vazhdoj dhe si do ashtu, po ka edhe Oltën, e shoh shumë lojtare të fortë, Amos i po ashtu. Sa mendon Arbri që i ka ndihmuar vëmendja mediatike në ngritjen e imazhit, si një profesionist i vërtet? Normal që tani jam bërë më i njoftur për publikun. Jo se s'kemi qënë të njohur, po më përpara, për shumë, ne shumë veta na njëfrin vetëm në përmjet sportit. Tani që u bën edhe fluturimet profesionale që bën me banera, me flamur ndryshem për individ ose për njerës vipa, tani normal që jemi afru më shumë pran njerëzve. Në të drejtën, bumin e kisha kur i shkova Monikës për surprizën, aty ishe bumi parë, dhe më thëmë. Dhe njerëzit filluan duke më pyetur si e ke Monikën, si e ke Monikën. U bë aq shumë qesharak, domethënë, se edhe kur zbrisja poshtë te marketi i shtëpisë, për shembull, më pyetën njerëzit, "Ama si e ke Monikën?" Mirë, edhe nuk pyetën njerëzit si e ke familjen ose nusën ose çfarë bën. Kjo ishte ajo e para, impakti i parë. Pastaj më vonë pastaj u ndryshuan gjërat edhe njoftën akoma më shumë që jam pilot profesionist edhe që merrem me parashutin. E përmendi Monikën, por me kënga edicioni pari këti reality show mban akoma kontakta.
me të gjithë, me të drejtën, mbaj mirësi. Po padyshim që me Romeon ka qenë një impakt i parë dhe aty t'ia di shumë për faleminderit që më bëri një orë, domethënë. Pastaj ngjarjet ndodhen rrjedhimisht edhe jam këtu ku jam. Por a ka gjeluzuar bashkëshortja kur ati është përmendur gjatë gjithë kohës Monika. Dhe qarje më? Nuk flasë për jetën ti me personale. Nuk je para që më bënd të pytje, po jo, nuk ka gjeluzu me thëmë drejten. Jo se nuk është ose nuk është gjeluze, po unë nuk është se kam lënë shkak, për edhe njerëzit më shkruajnë se ke idem, Instagram i më është vetëm me femra, në thëmë drejten. Që më shkruajnë që për fluturime, për gjëra ndryshme, po jo, nuk është të gjeluzia fare. Kur ke një bum në karrierë, sigurisht që të shoqëron edhe Leko. Ekskluzivisht për në Zoom, Arbri pranon të rëfejët, sa i përket financave dhe përgjigja ti do ju befasoj. Për mua nuk është primare Leko, s'ka qënë asë njerë dhe asë do jetë në njerë. Unë kam dashur gjithmonë të përcjell mesazhe pozitive, edhe t'jem të mbaj mend për diçka pozitive. Nuk është rëndësirë Leku. Leku sot e ke, nesër se ke, kështu është. Kurse njerëzit, për shembull, kam impaktin me njerëzit, domethënë kam pozitive dhe ideja kjo më kënaq më shumë se sa një shumë monetare X lek. Ai thekson që produksioni ka ndaluar kudo dedikime për banorët e Big Brother. Pilotin a tregon që është mes dy zjarëve për shkak që fansat kanë kërkesa të shumta për të dërguar dron për konkurentët e preferuar. Nëse flasim si tërsi, a ja vlen të shenurit pilot në Shqipëri? Nuk është se i kam shkuar ndonjëherë institucioni për kra, pasi unë fluturoj verës dhe me atë e kam si punë, kam si biznes në një pikë shumë turistike, siç është Qerreti, Adriatiku, deri Adriatik. Është shumë bukur dhe i ftoj gjithë Kosovën që në vetë vit kushdo që ka qef fluturoj dhe të provoj adrenalinën e fluturimit, i ftoj të vinë Qerret. Këto fluturime kanë edhe anën tjetër, e që është ajo e frikës. Arbri ndan me shikuesit tonë rastet kur klientët janë friksuar atë shumë, sa në ajore kanë kuptuar se kanë fobi lartësinë. Ka shumë njerëz që vinë që kanë fobi lartësisë dhe vinë për ta thyer këtë fobi. Më ka ndodhur shumë. Pastaj ka edhe njerëz që e kanë kuptuar në ajër që e kanë fobi lartësisë, edhe janë panikos. Unë jam munduar me për ta qetësuar gjatë gjithë kohës, edhe jo më shumë para një viti më ka ndodhur një situatë tjetër. Po çdo gjë me sukses dhe kur ul goca në tokë, filloi duke qeshur, duke më përqafuar. Shumë më motivojnë sepse është gjë e bukur kur i jep njerëzve kënaqësi. Edhe s'ka momente më të bukura kur përgëzojnë, kur ulen dhe aty e marrin gjithë adrenalinën e fituar lart në qiell, edhe të përqafojnë edhe që i ndjehen të vlerësuar edhe të kënaqur. Kjo është gjëja më e bukur për mua. Për fund nga Arbri kemi edhe një ekskluzivitet e që ka të bëjë me pjesëmarrjen në videoklipet të këngëtarëve. Kam kërkesa, i kam vlerësuar, po akoma nuk e kam marrë një përfundimtare, domethënë, po më kanë thënë shumë këngëtarë dhe këngëtare që duan të më angazhojnë për videoklipet e tyre. Po nuk akoma e shoh vetë pak shumë, duket pak qesharake me dalë në videoklip, më para shumë nuk e di, akoma se kam. Do ta mendoj, po kam oferta, kam 2-3 oferta domethënë. Nuk kemi arritë pazari. Pazari është gjëja e fundit, thjesht ma kanë hedhë si ideja je gati ta bësh kështu, po shohim tani. Nuk a ikur pa në premtuar diçka, madje madje publikisht. Po, ja u premtoj, unë të kam thënë, edhe më përpara, për çka se kjo intervista jonë zjati me mua e jo të bëjmë sot nesër, po për shkak të angazhimeve të dyja palive, arritëm të bëjmë sot, ju premtoj që rast tjetër dhe bëjmë intervistën qelë të dyja.